Vllaznia në voleybol për meshkuj ka sfiduar brenda në fushën e tij Partizanin duke mundur me rezultatin 1-3. Rezultat ky që vjen në gjysmëfinalen e tretë të fazës së play-offit ku barazimit 1-1 në ndeshje, ku Sheblut kualifikohen në finale për të diskutuar titullin kampion përballë finalistit tjetër Studenti. Në një prononcim për mediat më njëherë pas kthimit në qytetin e Shkodrës, trajneri Kroçi pranon se rezultati i arritur në ballafaçimin e mbrëmjes së martë nuk ka qenë surprizë, por një rezultat i parashikuar nga ana e tyre. E them me bine plot që ka kanë i parashikum. Ka kanë i parashikum sepse kam pa lojen, kam pa mundësit dhe për ma tepër kam pas edhe opinionet miqve të mi, opinionet e specialisteve, opinionet e bashk kohësve të mi, të cilët kohët e fundit e ka njëke i ekipin e Vllaznis dhe të gjithë kanë kanë një mendim që Vllaznia meriton me kalu këtë fazë. Edhe pse në fakt nga ndeshja e dytë e luajtur në Shkodër, në sfidën e tretë Vllaznia prezantoi një lojë krejt tjetër, duke eliminuar në një pjesë të madhe gabimet, për trajnerin Kroçi nuk ka ndryshuar asgjë përpos fushës nga Shkodra në Tiranë. Në shëvendi. Kishim qef mirë në Tiranë gat. Ndërsa duke folur për finale dhe pse Partizani Vllaznia është konsideruar një finale e parakoshme, Kroçi e vlerëson maksimalisht ballafaçimin final me Studentin. Nuk ka më afat, ne meritojmë fituar. Ne meritojmë titullin, është një titull që Shkoda ka pitë vitën më rralë, për fatin tem të malë, po më të kolë me përjetu, sepse është një brezë që në është ta do të kalojnë në kohë, që nuk do të vinë Shkodës, është një brezë shumë i mirë, dhe që që thashë më siper, puna, dëshira, disiplina kanë ba që ne të arrim të këj moment që jena sot. Kualifikimi në ndeshjen e tretë ndaj Partizanit është konsideruar fat për Vllaznin, por për finale Kroçi thotë se nuk është më pun fati, sepse skuadra e tij e meriton të fitojë. Duke lënë pas emocionet dhe festën e kualifikimit, voleybollistët shkodranë kanë nisur më njëherë përgatitjet për ndeshjet finale, ku sfida e parë Studenti Vllaznia do të luhet në pallatin e sportit këtë të premë në orën 18:00.